Mokto! Zyrtarët japonez kritikuan shtimin e mbështetjes për armët bërthamore si mjet parandalimi, duke shprehur shqetësim mbi mundësinë e përdorimit të tyre ndërkohë që vazhdon agresioni rus në Ukrainë. Ajo që duhet të bëjnë tani mbështetësit e armëve bërthamore si mjet parandalimi, është që të përballen me realitetin, ta pranojnë se nuk mund të marrin një përgjegjësi të tillë. Ata duhet të përdorin mençurinë dhe të veprojnë së bashku për të gjetur mënyra për eliminimin e armëve bërthamore, pavarësisht situatës së sigurisë. Tha guvernatori Hiroshimës, Hideiko Yusaki. Udhëzuesit tanë mban botës duhet të përballen me faktin se teoria e armëve bërthamore për parandalim konflikti ka dështuar, tha kryebashkiaku Hiroshimës, Kazumi Matsui. Kryeministri japonez, Fumio Kishida, tha se vendi i tij do të bëjë çmos që armët bërthamore të mos përdoren më kurrë. Tmerret e shkaktuara nga bombat bërthamore në Hiroshima dhe Nagasaki nuk duhet të përsëriten kurrë. Japonia, e vetmi vend që ka përjetuar luftë bërthamore, do të vazhdojë të bëjë përpjekje të palodhshme për një botë pa armë bërthamore, duke ju përmbajtur tre parimeve jo bërthamore. Tha Fumio Kishida, kryeministri i Japonisë. Në vitin 1968, Japonia miratoi parimet për të mos zotëruar, prodhuar dhe lejuar futjen e armëve bërthamore. Një ceremoni përkujtimore do të mbahet më 9 gusht në Nagasaki, ditën kur Shtetet e Bashkuara hodhën bombën e dytë atomike në territorin japonez. Then 5000 miles away at Hiroshima and then... Me 6 gusht të vitit 1945, bomba atomike e hedhur nga avioni luftarak amerikan B-29 Enola Gay shkatërroi Hiroshimën dhe vrau rreth 140.000 njerëz nga 350.000 banorë që kishte qyteti në atë kohë. That's the atomic bomb exploding at Nagasaki. Më 9 gusht, Shtetet e Bashkuara hodhën një tjetër bombë atomike në Nagasaki, duke vrarë më shumë se 75.000 njerëz. Japonia u dorëzua me 15 gusht. Mira njerëz vdiqin më vonë nga lëndimet dhe sëmundjet e lidhura me rrezatimin bërthamor.